إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Allah e sëndëruar, nëse do të flasmi për hijretin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kurse inshallah si të jemi gjallë do të vazhdojmë hutbën e ardhshme për shkaqet e divorcit. Pasi që jemi në fillim të muajit Muharram, në fillim të vitit të ri hijri, është mirë që ne të dimë si erdh dhe si u paraqit viti i ri hijri. A thu vetëm është të festojmë, të bëjmë një manifestim, të kënojmë disa ilahi, apo ka dobi dhe mësime prej vitit të ri të hijretit? Normal, çdo popull e ka kulturën e vet. Çdo popull e ka qytetërimin e vet. Dhe secili popull tenton që ta edukon brezin e ri në kulturën e vet dhe qytetërimin e tij. Arabët para ardhes së Islamit i kanë regjistruar gjërat dhe ndodhit sipas ndodhive të mëdha. Për shembull, viti i pikëllimit, i mërzisë, viti i elefantit, viti i kësaj beteje, e kështu me radhë. Por me ardhjen e pejgamberit alayhi salatu wassalam, me hijretin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, shpërnguljen, do të thotë pastaj kanë ndryshuar rrethonat, si na tregon Ibn Kathiri rahimahullah, thotë se i është paraqit, kanë vazhduar deri në kohën fillim të khalifetit të Omer ibn Khattabit, me ndodhi. Ja regjistruar historia. Por në kohën e Omer ibn Khattabit i afrohet Omer ibn Khattabit, i dorëzohet një shkresë, një dokument, një borxhi që janë mes dy njerëzive. Një person i ka borxh tjetrit dhe shkruan që borxhi do të lahet në Shaban, në muajin Shaban. Omer ibn Khattabi e këshirë thot në cilin Shaban, këtë Shaban apo atë që ka kaluar apo ai që do vjen. Do të shkruhet muaj për viti. Kur do t'i kthehet borxhi këtij njeriu? Kurse në transmetim tjetër, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu i shkruan Omer ibn Khattabit, khalifës të muslimanëve, dhe po i thot: "Na vin letra prej teje o khalife muslimanëve, por ato nuk kanë datë. Nuk e dim kur u kanë filluar dhe kur e ke nis këtë letër. Dhe kur duhet t'i zbatojmë urdhnat." Prej kësaj, fillon Omer ibn Khattabi të mendon se si të fillojnë të regjistrojnë letrat dhe mesazhet dhe kontratat kur të bëjnë muslimanë mes veti. I mbledh njerëzit e mençur Omer ibn Khattabi dhe konsultohen si t'ja bajnë. Dikush prej tyre propozon që të bëjnë regjistrimin ashtu si e bëjnë romakët, edhe krishterët. Normal, të romakët dhe të krishterët ka pas ndryshim. Dysa prej tyre e kanë nis me vitin gregorian, sipas lindjes së Isait alayhi salatu wassalam, kurse të romakët ata i kanë filluar muajt edhe vitet në emrat të zotrave të tyre dhe udhëhecëve të tyre. Edhe, por këtë se kanë pëlqej sahabët. Nuk e kanë pëlqej.
as në mënyrën e romakëve, as të persianëve. Pastaj është propozuar që të ketë diçka lidhje me një njeri më të mirë që e ka shkel toka, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që të fillon viti që ka të bëjë diçka lidhje me pejgamberin alaihi salatu wassalam. Dikush prej sahabeve propozon që të jetë lindja e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Dikush prej tjerëve propozon që të jetë dita kur i ka shpallja. Dikush propozon që të jetë dita e hijretit. Ibn Jauziu rahimahullah thot, sahabët nuk e kanë regjistruar me çështjen në bazë të shpalljes për shkak se nuk dihet saktësisht, ka mendyme të ndryshme sa kur i ka shpallja pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe dyzat kanë thonë që të jese me vdekjen e Rasulullahit. Ibn Jauziu thot as me vdekjen nuk e kanë pëlqej. Pse? Për shkak se çdo herë kur na kujtohet vdekja e pejgamberit alayhi salatu wassalam, është mërzi për zemrat e muslimanëve. Do thot mërzitet njeriu. Pse se wahyi është ndal prej qiellit. Omer ibn Khattabi, Uthman ibn Affani, Ali ibn Abi Talib e kanë pa të arsyeshme që të niset me hijretin. Me hijretin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe e kanë pa që të niset në muajin Muharram, në këtë muaj që jemi. To tre. Pse? Ka thonë se ai besatimi që e kanë dhënë sahabët ansar që do ta marrën pejgamberin alayhi salatu wassalam o kanë në Dhulhijja. Dhe pas që mbaron Dhulhijja vjen muaji Muharram. Plus është plotësuar shtilla e fundit e Islamit, haxhi, veprat e haxhit. Kështu që niset një periudhë e re dhe me këtë kanë rënë dakord që me parin Muharram të jetë që fillon muaj edhe viti Allahzër të ndershëm. Dhe kanë filluar në këtë mënyrë që të regjistrojnë letrat në kohën Omer ibn Khattabit. Ne si besimtar nuk duhet të dim vetëm një manifestim, por ne duhet të dim se kanë ardhur kjo. Pse e lidhen me hijretin e pejgamberit alayhi salatu wassalam? Se çështja e hijretit është një çështje e madhe. Se edhe të krishterët, edhe të çifutët janë mat gjërat me han. Por pas një periudhe të gjatë, pastaj kanë falsifiku. E kanë filluar me kalendarin gregorian. A e dini se sot në këtë ditë ka në zona, në vende, në perëndim, e sidomos në Itali, edhe drunjt kur i prejnë me han. E këshirin hana kur mbaron dhe kur fillon. Syt të nxerrin me ja prej drunin para se të mbaron hana apo të fillon. E kanë një çfarë periudhë ato. E kanë besim. Dhe pastaj këto kanë falsifikuar dhe kanë ndruar. Derisa ka pas kërkime dhe propozime që të kthehet të ndrohen ki kalendar që është. Se një ditë 28, një muaj 28, një 30, një 31, ka dhënë të bëjmë një çfarë rregulli, por kanë çu pesh priftit, kishat, edhe sen dhe kanë ndaluar dhe ka thonë ashtu si kanë vetë të jeset dhe të vazhdoje. Pse se ato e kanë venduar këtë sipas besimit të tyre. Ne si besimtar, çështja e hijretit është çështje e madhe. Se adhurimet tona kanë të bëjnë me han, nuk është thjesht një manifestim. Çështja e adhurimit, Allahu subhanahu wa taala thotë në Kur'an, yes'alunak anil hilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ty të pyesin o Muhammed sallallahu alaihi wasallam për hanën, për ndryshimin e hanës. Po thuaj kjo është që u tregon njerëzve kohën dhe çështjen e haxhit. Do thotë se na agjërojmë me hanë. Ne mbarojmë muajin me hanë. Do thotë ka çështja e adhurimit, çështja e ibadetit, çështja e datës të hijretit, nuk o loj. Nuk është rastësisht që çdo herë kanë tentuar dhe kanë realizuar qëllimin se si ta zhdukin kalendarin e hijretit. Do thotë kjo shkon luftë e madhe. Se nëse zhduket një histori e madhe. Dini se në shekullin 12, kur ushtria Osmanit kanë dashur që ta forcojnë ushtrinë dhe ta përparojnë ushtrinë e tyre dhe kanë ngërkuar ndihmë prej evropianëve, ato i kanë kushzuar një prej kushteve që të hiqet data e hijretit.
mos të punohet me kalendarin e hijretit. Pas shtypjes që jo kanë bërë dhe ato kanë pranuar dhe është larguar data e hijretit. Kurse në shekullin 13, Ismail Pasha në Egjipt, kur ka dash të marrë borxh prej disa shteteve të Evropës, arri për me bë pagesën e kanat Suez, do thot ato ja kanë obliguar 6 kushte. Një prej tyre është kanë që me hek kalendarin e hijri. Një prej kushteve për me të realizue dhe ai ka pranuar dhe ka hek sot e kësaj ditë do të nuk punohet me kalendar të hijretit. Pse gjithë kjo? Për shkak se çështja e hijretit ka të boje me din, ka të boje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se çish ka thon Omer ibn Khattabi, çështja e hijretit është që u ka ndajt e kota prej të vërtetës, që ka ndru historia në sipërfaqen e tokës. Çështja e hijretit është që prej ati ka filluar të ndriçon shteti Islam i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Prej ati ka filluar të ndryshojnë njerëzit të marrën një drejtim dhe të bëjnë një superfuqi. Për këtë arsye, zhdukja e kësaj ju kovenon të tjerëve të cilët nuk pajtohen me dinin Allahut, me dinin Islam. O Lazar, ne nuk duhet vetëm të këndojmë edhe të manifestojmë edhe të bëjmë një lloj programi, por ne innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina was sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Xhamat ndëruar, prej dobive dhe mësimeve të hijret të pejgamberit alayhi salatu wassalam është e para që na mëson sakrificën. Çfarë sakrifice ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? E dini se momentin kur ka vendos pejgamberi alayhi salatu wassalam që i ka ardhur urdhri Allahut të dale prej Mekkës për shkak zullumin dhe padrejtësinë që ja ka bënë pushteti e Abu Jahlit i mushrikave, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet Mekkës dhe i thot: "Oj Mekke, ti me të vërtetë je vendi më i mirë dhe më i dashur te Allahu subhanahu wa taala. Mos të më kishin nxjerr këto kur nuk të dilsha prej Mekkës." Do thot është detyruar pejgamberi Allahut ta lëshon Mekkën. Kjo është sakrificë, njeriu të largohet prej vendlindjes, prej atij ku është rrit, prej atij ku ka familjen, prej atij ku e ka mallin dhe pasurinë, dhe të largohesh me dhunë, vallahi kjo padrejtësi e madhe. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë. Salama tregon rastin e saj në momentin kur burri i saj vendos për hijret të dalë prej Mekkës. Thot e ka drejtuar devën dhe kina hip deve unë dhe djali im Salama edhe burri, kur ka pa fisi jam, fisi gruas, miqt, do thot, dhe kanë dalë, thot, dhe kanë dalë devën dhe kanë thonë ti se ne marrësh bijën tonë të hecesh në për tokë. Dhe kanë marrë vajzën e vetë, Salaman, e kanë pengu prej burrit të vetë. Thot edhe Salaman me veti, pastaj dhe kur e kanë pa që fisi im më kanë dalë, me dhunë, fisi i burrit janë quë dhe ta marrin djalin tim, Salaman. Thot të risat ju për e pengojni njerin tonë, që mës ta marrë gruën e vetë me veti, atër një pion zgudzon me nejnë të ju. Thot e kanë kap djalin tem, fisi i burrit për një kra, fisi gruës ka kraj tjetër, do të tëri se e kanë zerë djalit tim krajnë prej vendi. Edhe fisi i burrit thot e kanë marrë djalin. Nana të familja e burrit, djali të familja e babës, djali të familja e burrit, Abu Salama në hijret. Thot 1 vjet kam qajt pa ndalu Salama. 1 vjet. Djalin mës me pas afër, burrin mës me pas afër, pas 1 vjet dhe pastaj kanë thonë, ajde lene këtë ne të shkoj pas burrit të saj. E pastaj thot jena taku me burrin edhe me djalin, do thot në hijret në Medinë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është sakrificë. Kjo është lodhje, kjo është mund
të tregon se ki din ka mri në këtu me sakrificë dhe lodhje dhe mund. Prej mirësive o vëllezër, prej mësimeve që i kemi, që njeriu s'duhet ta humbje shpresën asnjëherë. Pa marrë parasysh sa do të që të jesh i dopt, sa do sfida që të dalë në rrugë, ti zguxon me u dorëzue. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vite ka bë davet në hijrat, në Mekë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë munduar dhe shokët që kanë vrajt, mallin ja u kanë marrë. Megjithatë del pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e haxhit, a ka dikush prej jush që merr në fisin e juve dikun t'ja përcjelli fenë e Allahut se Kurajshët s'po e pranojnë Islamin. Derisa kanë dalë ansart me dinasët, kanë thonë ne, a kupton të marrmi dhe ja kanë dhënë besatimi i parë dhe besatimi i dytë dhe pastaj që është marrë për me dalë në hijrat. Para mendojni 15 kabile refuzojnë ta pranojnë pejgamberin alayhis salatu wassalam. Do thot, megjithatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka humbur shpresat, ka filluar me një, ka arrit me themelu shtetin e tij në Medinën e ndriçuar. Prej dobive dhe mësimeve është me rëndësi shoqëria e mirë. Abu Bekri tenton edhe ai të bën hijrat se zullum dhe padrejti njëra pas tjetrës. Dhe përgatit devën e vet kur e sheh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thot Abu Bekrit mos u gut. Bon sabër se ka mundësi me i pët leja për hijrat. Tranohet për gëzimit e Abu Bekrit. Thot unë, thot Aisha radiallahu anha, kur se kemi pa Abu Bekrin më i gëzuar, sa dit thot, dhe i ka rujt 4 muj, 2 deve, tinza, sekret, se ne ka kuptu askush që Abu Bekri përgatitet për udhtim o vëllezër. Do thot kjo tregon, shoku i mirë nuk t'i nxjerr marrët në majdan mangësit. Shoku i mirë të ruan fjalën, shoku i mirë të ruan autoritetin, shoku i mirë të ndihmon në vështirësi, shoku i mirë të largon bërzinë në vështirësi, shoku i mirë e ke krah në çdo situatë. E kjo shkon Abu Bekri radiallahu anhu. Prej mirësive dhe mësimeve që ka i marmi në hijrat, është hartimi dhe planifikimi i bukur dhe i mirë. Shikoni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çështjen e hijretit si e planifikon. I aktivizon gratë, i aktivizon burrat, i aktivizon të rit, e aktivizon çobanin, edhe e gjen njerin të cilin e di rrugën shumë mirë, ekspert i rrugëve. Para mendojni. Asmaja dhe Aisha radiallahu anhunna, ata e kanë përgatitur ushqimin. Abdullah, djali e Abu Bekrit, ka flet natën me pejgamberin Allahut, babën e tij dytën ka dalë para mëngjesit, ka hyrë në mesin e Mekasve, çka bisedohet, ja ka çu informatat. Pronari i dhanve, Amir, është shkon me dhënët e tyre, ka hec dhe ka mbulu tragin, ka hec pejgamberi dhe Abu Bekri. E kanë fshi gjurmat. Dhe kur u afru ju ka dhënë qumsh të freskët pejgamberit Allahut dhe Abu Bekrit. Kurse ai eksperti i rrugëve është kon një mushrik, s'e kon musliman. Qafir o kon. Por pse pejgamberi Allahut e ka marrë kët? Pse është kon besnik edhe o kon ekspert. I ka ditë rrugët dhe i ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mos ta marrë atë rrugë që është e zakonshme te njerëzit, për shkak se bien shumë shpejt në informata dhe mund të biesh në kurthën e mushrikave. O vëllezër, prej mësimeve dhe dobive është marrë mësim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dashur që problemet të zgjedhje përkohësisht, por ka dashur të zgjedhje prej në rranj. Si prej në rranj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dini se i është afruar prej Abu Jahlit dhe të tjerëve që një vjet me adhuru Zotin e Muhamedit, një vjet me adhuru Zotin e mushrikave. Para mendojni, çfarë ide, çfarë propozimi. Dhe këtu e shoh që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këto njerëz zor është me bë. Është shumë vështirë. Pastaj Allah të ndershëm vjen Utba ibn Rabi'a. Para mendojni çfarë propozimi i thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për çka strategjia e të tjerëve është rrezikshme. Shikojni propozimet. Ka dashur me josh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me disa shrene. I vjen Utba ibn Rabi'a, i thot o biri vllai tem. Nëse do pare vetëm trego, ta çepni zhyll llogarinë e sprish punë. Ndash nxez, ndash bardh. Vetëm çele goja. E para, a do pare? E dyta, a do pozit? A do fam? Do bojnë atë parin? E treta, a do gratë?
cilën grua ta duash ti, cilën vajzë të bukur ta bina në sprish punë. Edhe tjera, që i kanë thonë? Nëse helbet të vjen dikush të folë të vesh, do të je i smund për e gjinave, ta bina naj psikolog, naj rukje gjid, naj plak që i me të frinje. Ha? Do të thotë, në gjdo mënyrë kanë dash se si t'i afron pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta joshin që ta bëjnë ka vetja. Megjithatë e ka pa pejgamberi alayhi salatu wasalam se me këto nuk ka rrugdalje tjetër për me qenë rahat, për me qenë i qetë, duhet me i zgjidh problemet prej në rronjë. Jo të përkohshme dhe jo stabile. E këto janë disa mësime që na jep neve me hijreti pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe funda është bindja e fortë në mbështetjen e Allahut subhanahu wa taala, kur i ka thonë Abu Bekri, ja Rasulullah, nëse shikojnë ka kam do të na shohin, ka thonë mos u mërzit Abu Bekr se Allahu është me ne. Dhe me të vërtetë Suraka i sheh në mëngjes del armiki i Allahut, në mbrëmje akuton kthehet dhe ai nuk e lajmëron, bëhet mik i pejgamberit dhe Abu Bekrit dhe ai ju afron ushqim pejgamberit Allah dhe Abu Bekrit, por ato nuk pranojnë, thonë vetëm se mos trego që na ke pa. Dhe kanë e ka taku Suraka në rrugë, ka thonë mos kërkoni ka kjo pjesë e kam hulumtu, s'ka njeri. Si ju kanë thonë besan, me fshes, ja ka premtu bilizikët e mbretit të persianëve, kështu që ne duhet të marrmi mësim, dobi, të ndarma ta kujtojmë historinë e pejgamberit të hijretit, që këto që na japin mësim të japin as sytë o vëllezër, të ecna pas hapave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lutë Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon në xhenetul firdaus. Wa aqimus salah.